Regjisori Isa Qosja është vlerësuar nga Ministria e Kulturës si emblema e kinematografisë kosovare dhe më meritori për të marrë çmimin kombëtar për vepër jetësore në kinematografi, çmimin Begim Femiu. Me profesorin Qosja do të flasim sot në studio. Profesor, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Ka mjaft kohë, profesor, që ju e ushtroni këtë profesionin për regjisori. Tani merrni një çmim për vepër jetësore. Me siguri duhet të ketë një kuptim, ndoshta një esencë që ndjeni, diçka shpirtërore për ju. Ndoshta një mirënjohje për gjithë punën tënde? Po, gjithsesi. Para duhet të veçoj rëndësinë e emrit të këtij çmimi. Absolutisht. Është emri i Begim Femiut, një kolos kinematografik, një njeri që ka sjell nam filmit evropian. Një njeri që ka pas fuqi ekzekutive skenike, një njeri me një figurë absolutisht dominante. Figura ndoshta më e ndritshme skenike e gjithë shqiptarëve, e gjitha kohrave. Një njeri që ka merita për të gjithë ne, për motivimin ton, për gjeneratat e kaluara, të tashme dhe të ardhme. Dhe ky emër posaçërisht për mua ka patur, domethënie, e kam njohur. Kem bën shumë ndeja bashkë dhe shumë biseda për artin skenik. Dhe dua t'i shpreh falënderimin ministrisë që themeloi një çmim të tillë. E dyta, njeriu kur merr çmim në vendin e vet ka shumë rëndësi kjo. Për shumë arsye, po një prej arsyeve është se aty të njohin më së miri, aty ta dinë punën më së miri. Dhe vlerësimi i tillë i bën nder çdo kujt, mua posaçërisht. Absolutisht. E thatë çmimi në vend tëndin është akoma më i vlefshëm sa kudo tjetër ta marrësh atë. Por profesor, mendoni këtë si një çmim ndoshta më tepër vlerësim për produktet që ju keni nxjerr, apo ndoshta vlerësim për personalitetin tuaj prej kineasti? Tash po të kthehesha vetë dhe të analizojsha punën time, nuk e di nëse e meritoj një çmim të tillë. Pse thua kështu? Po, megjithatë duhet shumë kur të krahasohet puna e një njeriu si ishte Bekimi dhe vlerat që i solli ai në kinematografi. Megjithatë, këto që i kemi bërë ne janë në nivel shumë më të ulët se ato që i bëri ai. Megjithatë, unë kam bërë përpjekjet e mia artistike. Dhe kam dhënë kontributin tim artistik për aq sa di dhe mundem, me seriozitetin më të madh. Dhe nëse kështu e kanë vlerësu, atër këtë çmim e mora me shumë qejf, me shumë dashuni, me shumë përkushtim, dhe u falenderova për këtë. Profesor, ju megjithatë keni vepruar si regjisor edhe në kohë kur nuk ekzistonte shteti i Kosovës, konkretisht Ministria e Kulturës. A është, them kushtimisht, më lehtë bëhet film tani? E përmendet edhe regjisorin e madh Begim Femiun, me gjithë punën e tij që ka dhënë, që ka bërë, që është bërë mjaft punë dhe sot duke ditur edhe kinematografia kosovare si qëndron. Tash disa rrethana janë më të lehta, por nga njëherë krijuesit i duhen rrethana të vështira për të nxjerrë një vepër kvalitative. Shumë krijues në botë kanë krijuar në rrethana shumë të vështira dhe kanë nxjerrë vepra cilësore. Kështu që vështirësitë nga njëherë reflektojnë pozitivisht në veprimtaritë të krijuesit. Sa i përket mënyrës së realizimit dhe pozitës deri te një film, deri te një projekt, deri te një vepër është më lehtë, gjithsesi. Ka shumë informacione, është e mundur me kriju shumë kontakte, është e mundur që t'inspirohesh me lehtë, është e mundur komunikimi, është më i lehtë, është e mundur gjithçka që s'ka qenë atëherë. Prandaj, sipas meje është më lehtë, por motivimi atëherë ka qenë më i madh. Po them që edhe tani duhet të ketë motivim, por ndoshta i një lloji të tjetër. Që mund të jetë, kur përmendni kështu edhe kohë të ndryshme, secilit besoj vinë mendje filmat tuaj të ndryshëm që keni bërë.
Mund përmendim Kukumin, që është më i vëndshëm, Prokën, Rojat e Mjegullës, pastaj dokumentari kur pranvera xhirohet. Për ju personalisht, cili prej filmave, dokumentarëve, veprave që keni rënë, ka më tepër hapësirë në zemër, them kushtimisht? Siguri e vështirë. Po, e vështirë. E vështirë. Të gjithë i duan nga pak, të them kështu, jo plotësisht. Nga të gjithë kohë pas kohë e frigohem, sepse nuk i dua të gjitha skenat, të gjitha pamjet, të gjitha situatat aty. Mendoj që diku kam gabuar. Dhe nga se cili mund shkputi diçka që e du ma tepër, që e ndi vetën me komod të flasë për të, por jo tërësisht, në asnjë tërësisht se një vetën komod. Si do që tjetë, nështë ta Kukumi është ai që më shumë mlen të qetë në karrikë kur dalë për balë projekcionit ati filmi. Për shkak se ka më tepër, ndoshta është faqur më shumë në arenën ndërkombëtare, ka pasur suksese? Jo për atë fakt, për faktin që ato karakteri i du më shumë. Për faktin që ata njerëz janë shumë të pastër në ndjenja, për faktin që ata vetëm me ndjenja komunikojnë. Dhe ndoshta kjo është edhe arsyeja pse sot na mungon komunikimi i tillë, ndjenjes sinqertë, të mirëfillti, ndjenjes pozitive. Ata më duken aq pozitive, aq të mirë, sa që gjatë xhirimit i kam dashur shumë ato karaktere. Shpeshherë them që karakteret e tilla mungojnë. Në kinematografi trajtohen karakteret të ndryshme. Të tillat po e zëm dhe bohem të mungojnë në kinematografinë shqiptare. Ndoshta janë personazhet më të shliruar nga shumë preokupime tjera, posaçërisht nga zilia dhe gjëra të tjera. Ata jetojnë në botën e vet të mirëqenies, në botën shpirtërore të qetë. Dhe sikur ajo botë na duhet më shumë. Po të vërtet po, por profesor, filmat shfaqen në festivale dhe shumë regjisorë mburren me, është edhe natyrshme, me prezencën e tyre, çmimet e tyre në festivale të ndryshme ndërkombëtare, të mëdha, të vogla. Por megjithatë, a mund vlerësohet një regjisor më shumë nga pjesëmarrja në festivale apo nga mënyra se si ai realizon filmin, nga paraqitja e tij individuale, ndoshta të them? Ka një barometër, filmit të tij. Po, ka një barometër, janë festivalet për të gjithë. Dhe natyrisht, në momentin kur një regjisor rrëmben vlerësimet maksimale të një festivali, automatikisht shndrohet në idhull, në intelektual, në... Është për shembull edhe rasti i fundit me regjisorin turk Nuri Bilge Ceylan? Po, ne e biseduam para festivalit këtë dhe e konsideroja favorit ju kujtohet, besoj, por frigohesha nga vlerësimet e jurisë. Megjithatë, juria vlerësoi drejt dhe Nuri Bilge Ceylanin e shpalli fitues. Po, ai ishte dikushi, sepse me 3 filmat e mëhershëm, ishte i pranishëm në festivalit e kategorive të tilla të larta. Pra, me ato që kanë dridhje sismike të fortë në kuptimin artistik. Ishte i pranishëm. Dhe tashi, në Turqi praktikisht ai është personi numër 1, sepse e vlerësojnë që kultura me cilën ai prezentohet në kinematografi ka domethënie edhe për fotografinë e Turqisë si shtet. Dhe tashi i sjellin namin veti, botës artistike atje, komunitetit të kulturës kinematografike dhe vendit të vetë. E pamohueshme kjo dhe e rëndësishme. Për aq duhet motivohemi ne dhe të punojmë për një të ardhme të tillë. Kur thua duhet motivohemi dhe duke ditur edhe këtë histori të fundit me këtë regjisor turk, cila është gjendja e filmit në Kosovë, kineastëve kosovar, ata të sotmit? A duhet ende të motivohen apo kanë mundësi të punojnë? Unë duhet të them, derisa përpara vazhdimisht kemi bërë ankesa për nivelin institucional. Tashi s'mund t'i bëjmë ato. Shohim që Ministria e Kulturës ka dyfishuar buxhetin. Shohim që interesi i tyre për të përcjellë rrugët artistike të kineastëve është maksimal.
shohim që ka themeluar çmime të cilat megjithatë për gjeneratën e re janë motivuese për dikën domethënëse. Për moshën time janë domethënëse, sepse s'ka vend për një eufori të veçantë, unë tash i kam një moshë që euforia nuk zën vend më. Në shpirtin tim zën vend, ndoshta ajo që mund të quhet satisfakcion. Por për të rritë është motivuese. Të gjitha këto ekzistojnë sot. Dhe unë menoj që kineastët kosovar kanë fillu të kuptojnë drejt rolin e vetë. Dhe me qenë se kanë fillu të kuptojnë këtë rol, me filmin e shkurt kanë avansuar, edhe për faktin që janë mundësit më të mëdha. Edhe për faktin që filmit i duhet intelektuali e mirëfillt. Ne i kemi kineastët në gjysë të rrugës në nivel të kësaj që e quaj intelektuali mirëfillt. Duhet hala të mësojnë, ende të mësojnë, shumë ma shumë. Dhe të krijojnë një bazë intelektuale të njohurive, të përgjithshme, jo vetëm në regjisurën, në vendosjen e figurave aty këtu. A do të thotë kjo, profesor, që ndoshta pa njohuri të përgjithshme, nuk mund të jesh regjisor? E vështirë. Që do të thotë regjisori duhet jetë... Po regjia, filmi është art sintetik, duhet të ketë të gjitha, duhet të ketë rrëfimin e mirë, duhet të ketë aktrimin e mirë, duhet të ketë mizanskenin e mirë, pamjet e mira, të gjitha ato e bojnë një vepër e cila pastaj rrëmben vëmendjen dhe zemrat e shiquzve e posaçërisht atyre që vlerësojnë. E posedojnë këto veçori regjisorët kosovar, por edhe të tjerët filmbërës që marrin pjesë në realizim të filmit? Me faktin që janë paraqitur në shumë festivale e posedojnë spaku në nivel të duhur për tani. Dhe është Zoti të vazhdojnë të mos ngelen në atë nivel. Ne shpesh dim që me arritje të vogla të konsiderohemi të mëdhej. E kjo do të ishte e dëmshme. Unë menoj që duhet arritjet të vogla të jenë një shkallë për shkallët tjera, për të shkuar me to tje. Jo për të konsideruar vetën që ke arrit maksimumin. Sigurisht. Profesor, është edhe kolegja ime Dona në këtë pjesë tjetër të skenografisë që pa tjetër ka pytje. Unë e thash në fillim në hyrje të kësaj bisede që dua di më shumë për faktin se kur mund t'ipët dhe kur mund të presim premierën e filmit 3 ditare dhe një vani është një temë e rëndësishme për shoqërinë kosovare, një temë pak e trajtuar do thoja e në veçanti në një formë të tillë në një film metrazhi gjatë. Po. Tash sa po ka arritur kopja definitive e filmit para 2 ditësh. Dhe producenti ka disa kushtëzime në projekcionin për të ardhmen e filmit. Se cili film ka një jetëgjatësi prej një vit e gjysmë. Festivalit ashtu i trajtojnë, si prodhime të vitit kalendarik. Dhe tashi producenti planifikon ku mund të shkojnë, në cilin festival, për të verifikuar statusin artistik, ta quajmë kështu, nivelin artistik të filmit. Dhe festivalet kanë kushtet e veta, nuk guxon filmi të shfaqet as premier vendore, as një paraqitje publike, sa do e vogël ajo, para se të shkoj në flas për festivalet e caktuara, jo të gjitha, për festivalet në të cilat producenti ka synim të konkuroj. Prandaj saktësisht nuk e dim, po që se ndodh që gjatë verës të shfaqim filmin diku në festivalet që organizohen në Evropë tashi gjatë muajit korrik gusht, atër veç mund të presim që në shtator mund të kemi premierën këtu. Për para nuk e besoj. Herë suksese. Faleminderit. E morët çmimin për vepër jetësore, po del tash shumë shpejt edhe filmi 3 dritare dhe një varje, por mëtej filmat të tjerë, produktet të tjera nga ju do të presim, profesor? Unë them të presim apo të presim? Së të lëmë alternativë tjetër. Kineastët në princip janë të parahatshëm. Dëshira e tyre është gjithnjë të punojnë. Është një magji e veçantë që e rrezaton filmi, që e reflekton angazhimin e kinematografi. Dhe
natyrisht ne jemi të bindur në këto mundësi edhe vlera që i kemë ndoshta me tepër se ç'duhet, për faktin që secili kineas tu konsideron që mund të jep me tepër se ç'ka dhënë. Një prej tyre jam edhe unë. Por megjithatë nuk do të ishte asgjë kjo në krahasim me forcat e reja, energjitë e reja që do të vinë. Unë do të përpiqem të ndihmoj edhe në kuptimin pedagogjik, me qenë se kom rol të pedagogut, edhe në kuptimin kolegial gjithë ata që kërkojnë ndihmën time dhe bëjnë film. Por po ashtu do të përpiqem të angazhohem rreth ndonjë teme që më provokon dhe pastaj të shohim nëse do ekzistojnë mundësitë për realizim, ja ku jam. Pse jo? Po. Profesor, të falenderoj shumë që ishe, të uroj sukses edhe të më teme, që të kemi arsye prap, me siguri do t'ju kemi edhe në 35 mm në emisionin për filmin, që të na japësh ndonjë analizë, më qenë se herë në fundit përmende Nuri Bilgje Gjejlan dhe ai mori çmimin. Ndoshta janë dielle të mira. Faleminderit. Faleminderit shumë, profesor. Faleminderit.